Lindja e Krishtit, ngjarja që ndryshoi historinë e botës, flet për herë të parë edhe në gjuhën shqipe. Oh, çfarë mrekullie! S'kisha parë ndonjëherë fëmijë më të bukur. Biri i hyjt shpëtimtar, Krishti Zot. Këti momenti që i dha botës mbi 2000 vjet përpara një tjetër rrjedhe, janë kushtuar shumë realizime prej kompanive të mëdha filmike, por asnjëherë nuk ishte ndodhur të kishte protagoniste aq më pak të fliste shqiptarëve. Mesazhi i filmit është aktualizuar me realitetin që po jetojmë si pasojë pandemisë COVID-19. Të falem më herë plot, Zoti me ty. Nuk kena referu asnjë lloj filmi, nuk kena pas asnjë lloj video për më para përgatit se si duhet me dal. Edhe kjo ndoshta e bën më gjenuine, më origjinale këtë që kena bërë. Në rolin e Maris dhe të Jozefit, interpretuan Ersila Luka dhe Markerit Hila, për të cilët emocionet ishin po aq të forta sa mesazhi që përcjell ky realizim. Angeli hyt, erdhi tek unë dhe... Çfarë? Isu sa më shumë zëte dhe mos më pas koronojtën e ti. Gjaja më shtrajt që në kena, është vetja jonë. Edhe besimi që kena mërëna vetës, si të qenja jonë, si të zoti, Nuk ka qenë një punë lehtë për këtë produksion, pasi përveç përzgjedhjes së vendeve ku do të filmoj, është përgatitur kostumografia e veçantë dhe janë angazhuar 10 të rinjë të reja banorë të këtyre zonave, ndërsa pas kamerës ishte Elvis Zefi. Populli Qeste në Ersir po një dritë të madhe, dhe kjo dritë pikërisht duhet të vinte në familjet tona, duhet të ta kishte një mesazh për to, sepse mos ta linim këtë krishtlindje me kalunën hije. Kjo histori u zgjodh të vinte si mesazhi këtyre krishtlindjeve ndryshe prej fletërve kapuçin dhe motrave stigmatine në bashkëpunim me famullin nën 7 hajme dhe u i lehtë.